konkurentja e Big Brother VIP Kosova 2, Vesavlla Saliu, i është rikthyer edhe një herë historisë së bujshme me Mërgim Berishën. Ajo tregoi në detaje për lidhjen e tyre të dashurisë, tradhtinë e shoqës së ngushtë, si edhe për abortin që pësoi. Bukurosha nga Gjilani mes të tjerash pa edhe disa tituj të portaleve në lidhje me këtë, ku edhe kishte folur vëllai i ishte fejuarit. Vëllai i vet normal që flet keq për mua, sepse kam biseda, chat që më ka shkruar edhe mua, u shpre fillimisht ajo. Ai është i martuar me tre fëmijë dhe e ka tradhtuar gruan e tij, e më ka shkruar edhe mua. E le të flasin çka të dojnë, ka thënë Besa. Ti kryejnë edhe borxhet e mia, të mi japin të gjitha gjërat e mia që i kam prej familjes time, po luftoj për të drejtat e mia, vazhdoj mes tjerash ajo. Vesa i kërkoi publikisht që t'ia kthej gjërat e saj, duke thënë se ia ka shkatruar gjithjetën.